Arti dhe kultura i bashkojnë njerëzit. Folklori dhe së fundmi edhe diplomacia e politika e ka zhdukur e ka eliminuar kufirin Kosovë-Shqipëri. Pikërisht edhe miqtan që na vinë sonte nga vinë nga Istogu Ibrahim Rugovës. Për ju, Ismet Dema dhe Besnike Përdynaj. Shkodron të nëruar. Tani ma sofra duka gjinit për mua është bo si t'jem në shtëpin time. Shtu që edhe jo kotë, ne nga Kosova është bërë hitë kënga. Thret për i zreni më i shkodër, hajde të rrimë se të ka modër. Merë dursin dhe tiranën, se nga kështu e këzoj minanën. Pra ndaj ne nga Kosova kemi arë sante me kolegen time, Besnike Përdynaj, që me një kënga t'ju këzojmë sa të pak dhe t'ju urojmë festën e fund vitit, gëzimi dhe shëndeti qofë në shtëpi tuja. Fandeshu. Mirë mbrëma, vlezër e motra shqiptarë, kudo që ndodhen e mbrenda këtu në Shqipëri, Kosovë dhe jashtë në diaspor e gjithka ku ndodhen. Urime festat e fund vitit, qofshit e lumtur me shëndet, fat dhe jetë të gjatë. Falendej shumë. Unë e sante nëse më lërni edhe për pak qaste, kam dimiq shumë të respektuar në sofrën e Dukagjinit dhe kam sjell 2000 njohje për kaq vite që jemi së bashku, për pronarin e restoranit dhe restoran traditën zotri Vuksan Gjurin dhe zotri Lulash Brigjen. Lulash, njemi njohje për një moderator, si që jeni ju, ja ka zili shumë kush. Prandaj, nëse ka mësi, vini edhe ta pranë një këtë minjuaj. Ndërsa, me qenë se jemi këtu edhe me televizionin, Istogu Channel, i kështu drejtorin e televizionit, zotri
Luart Mehmetaj që Vuksan Gjurit të ndaj mirë njohen që kemi sjell nga organizata jon folklori Pëtmurit nga Kosova. E lusim zotri Vuksan Gjurin ose dikush në mënti që ta pranoj mirë njohen ton që kemi nda special sante.